Sirena e vogël Ariel. Lart në detin ku uji është shumë i thellë, ekzistonte një mbretëri dhe një kështjellë shumë e madhe në botën në nujore. Mbretërinë sundonte mbreti i detit dhe jetonte aty së bashku me tre vajzat e tij. Vajza e vogël quhej Ariel dhe mezi priste të shkonte në sipërfaqet e ujit për të shikuar botën jashtë detit, por babai i saj mbret nuk e lejonte derisa të arrinte 15 vjeç. Sa po ajo mbushi 15 vjeç, me një herë shkoj në sipërfaqet e ujit. Shpejt një anije u duk, dhe një djalë i pashëm qëndronte në kuvert. Ariel u dashurua me djaloshin e ri. Pa pritur një stuhi e fort me erë, shi dhe bubullima, filloi dhe anija u mbyt. Djali që ishte në anije u zhyt në ujë. Por sirena Ariel nxitoi ta shpëtonte dhe ta nxirrte në breg. Ajo qëndroi me të derisa dëgjoi zëre njerëzish duke u afruar. Për shumë ditë Ariel qëndroi e mërzitur duke menduar për princin. Larg nga mbretëria të Atit, të Ariel jetonte një shtrik zemërlik që quhej Ursula. Ajo shikonte çdo gjë në sferën e saj magjike. Nëpërmjet sferës së saj magjike, ajo shikoi sirenën e mërzitur dhe çoi dy ushtarët e saj ta merrnin atë. Dy krijesa të liga, ushtar të shtrigës, shkuan tek sirena e vogël dhe ju ofruan zgjidhje për të takuar djaloshin e anijes përsëri. Ursula i ofroi një shuruk magjik sirenës për të shndërruar bishtin e sirenës në këmbë njeriu. Në shkëmbim ajo do merrte zërin e Ariel. Ariel pranoi dhe bishti i sirenës ju shndërrua në këmbë njeriu. Por në qoftë se djali nuk dashuroi me sirenën, ai nuk do e merrte kurrë zërin e saj. Sa po Ariel doli në breg, djali që ajo shpëtoi në anije po e kërkonte gjithashtu. Ai ishte princi i ri. Ai e mori Arielin në kështjellën e tij dhe ta shëtiste rreth saj. Gjatë ditëve që Ariel qëndroi në tokë, princi u dashurua me Arielin dhe asaj i erdhi zëri përsëri. Shumë shpejt ata bën një dasëm madhështore dhe jetuan përgjithmonë të lumtur në kështjellën e princit. Komision vitës së shfarë në përgjithë.